Po është dhe kush, o, më kanë sha 3 vjet, se i viti kam pas kontrollu, se ju gjusha, e i Ki kam bo pas sëllap kontrollu. në herë në jetë. Ha? A ki bo sëllap në herë në jetë. Për zotën tan jetën me sa kam mujt. Kryma veti. Nuk kam u marrë ti për shembull mu kap shaj turrës, sha ky tjetri turrës, sha ky tjetri turrës. Le vlla, shaj. Po që ka prolli vërtet, a? Po, Po, E më gjyki ka mua që parë, po suportone, bëj blok. E më ka proll. Bëj një blok. pse mër? Po duroj Ose do gjoj të gjoj po kolicës zio. Ha? Ai vetëm Po e di. pjerr në live, bro. Nuk duroj dot ai Alex, ai vetëm Po, të shoh valla, porth duroj. në live vëlla. O kosti. A pordh në live, ha? Vetëm pjerr në live vëlla, ngrihet nxjerr nxjerr bythën para ekranit e pjerr. It's a joke thing, bro. Turp. Po më kajnë ai ata ndjere në shtëpi vetë ata bën veç zhurmë me njën ata Po e gjuna. di vëlla, po më kapin pasojat mua, jam rrit në hale unë vëlla. O plak, qështu janë edhe këto lojtarë. Veç zhurmë ngjojmë ne, se me qi shkojnë qinë robt e vet. Se të ne s'un vinë. E na ai pjerdh pjerdh ti e ngjo zhurmën, ai e pin. Sa, që ku e ki? Po ti gush ma mirë me, me, me të pordh njeri live se me të pordh në shpine. Ju jeni njerëz më të mëdhenj. Për zotin e pranove, bro. Ti pas ke qenë crazy. Ku jebe baba Semi? Po ka për të fol mirë për Semin o vlla, se më ka fol tan ditën e lum. Aman e qase macen e zez, iku o zio. Ikën të dy. Ku iki më rëp më pjell. I trem macja e zez vlla. Po rëp tha. Po ka prodh, po që janë këto gjana ka prodh, na prishëm Po aman e bën magji të zez ai e vlla, është Ne magjistar. bani, Pretër ta marrim Është magjistar telefon. ka proli vlla. Sa mirë si Angel o vlla. Vjen ai mace zez aty e trem direkt me gomarin. Aman e vlla. Pse e zio men, sa po Po luteshin. vëllai. Po Allah, të Sa lutem po qatë. lut na rëp të dy. Amin. Ish na të lut të dy. Ish na të lut në e motër. E sa dasht mi i gjujt, po rëp. Po bën magji ai e vlla, vetëm njëri gomari aty, come on man. Nxjerr gomari mes dhomës. Prap të rrugë e gjatë unë e ti e zio, ti 995. Rëp se gjenjë dot kuma. Jemi në hallë të keqe zio. Oh man. Jemi pik, zio. 995 Luana vlla, ku do i gjejmë? Oh man. A ka kopshte kafshë zoologjik të Kërkoje, në Shqipëri? kërkoje, se kërkoje, kërkoje, a është aty Semi? Këtu është vetëm duke bukur njerëz, po s'ka pe dot. Wait a minute. Po se di isha më vdekshin, rëp. O njerëz, ndonjëri A ka ndonjëri ndonjë account falso, shkruaj ndonjë fjalë porv këtu që të bllokohet direkt. Okej, faleminderit e gjithë. Rëp se di ta, mër. Më falë Sam, se ti je angel. E Kërkojmë si, ndjesë. kush ishte ka provë? Më falni, po nuk, nuk rri me njerëz që janë shë gjërat e qërës. Si e Sam? Tash nuk rri me njerëz që i kanë shët vlerat e UÇK-s. Kërkoj ndjesë, rëp se disha. Gjithashtu. Po prit, qa gabimi bëra unë, se pranova unë kaprolin, që ne po kërkoj falas tërë ditën e tërë natën kotën. O Allah, dale kush ervi, 46 a 57? 46. O ja rab, bëj level 46 në vej level 50 e kjo lojë inshallah. Amin. Po s'të del koha, o mik, lojën tjetër. Hajde për 1 milion likes. Ku e ke për koeficientin 5501, o plak. Kurse, kur të vazhdojë loja, e ke koeficientin 501. Kurse që tash, tim që ato sekonda, e ke Shia motrën, original se kur mi thonë, me të bo triliarder edhe më të varfrin e Shqipërisë, s'bohet dot, kurse këtu e ke mundësi, me vazhdu që është tash. Po. Një milion likes, i lutem, gjithë bashkë, gjithë bashkë. Giovanni, do you want to help me achieve my goal of universes? Would you like to contribute to this lovely night? Ja, s'pa dek që ky para do dite, ha? Ha? S'pa dek që ky para do dite, ha? Ku je o Nisa? Ka prall me ty kom kry punë ka herë. Ik prej këtij live-it shko merro me gjëra tjera. Bllokoma pak, please, man. Për bes pas ka ardhë Nisa level 38. Të gjithë like and share njerëz, come on. E, Nisa se majte fjale, më premtove diçka live se majte fjale. O zot, liroje Samin nga niveli 46 vleret vej nivel 50 tek loja ime. Te live i Gyqit, amin. Faleminderit Klef Shkodra. Mirë, mirë. Shofim. Enigma, amin, amin. Hajde edhe 40.000 likes, please. Normale. Je me plako që në ka gjetë. Blet, natën, të rritë zotë, blet. O Guç, kur e kishe datëlindjen ti? 15 dhjetor. S'kam Duhet. festuar ditëlindjen unë, që 16 vjeç se kam Po më festuar. dofka, po më dofka, mi thonë dikuj më shty datën, për diç pak. Uriske, Me shty. E kam sonte ditëlindjen unë Sami, bëhem 33 vjeç sonte vëlla. My birthday is right now. 16 vjet se kam festuar ditëlindjen, duhet ta festoj sonte. Sonte duhet të festoj ditëlindjen. O Allah, më fal, po duhet bëj fest ditëlindje sonte. Amin. Urime, faleminderit njerëz, jam 33 vjeç. Sonte S'kam ky është festu. 35 bana. robt. Ta 100. Faleminderit August, 35 jam sonte. E në unë 33, po të kap me ngadal ngadal, Alex. Faleminderit o çuna. Faleminderit. Edhe dit, ditëlindjen, Po jo e kam ditëlindjen përpara. Fiks ka ndru ora, po do e festoj sonte në live. Mos kesh se të mys se e vërtet është. Qua pet. Shkoj me marr mandarina. Unë po dal nëse del Aleksi për ide me ika. Sonte e ki ditëlindjen, a ngjove ti? Sonte do e festosh ditëlindjen, a mirë? ore, gati. Jo, Gati jo, me ej, kanë, bash. jo, ej, mo, ej, no, no, mos qas një njerëz afër shtëpisë. rob. Na, fa, nuk duhet me fest Jo, po ditëlindjen. është. Na, rob, nuk dua asnjë vorat, rob. Jo, rob. Jo. Dua, na, fam. Nope. Po Alex, në Shqipëria gjujin fishek zjarr për datëlindje? Jo, rob, të shtëpisë mos, rob. No, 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 fam. Jo, rob. Ej, haram, vlla. Janë haram, rob. Na, gji. Mos rob se për zotin. E di qa më fan kur u lirova. Ti japim një javë fan, kështu që po punon zemra jote. I said, no, no, fam, I can't do that. La ilaha. Po ato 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 sferat e, e çelikut, si i qun ti? Saçme. Jo, ato që ki gjujt prej terasës. O, gjyl. Duhet kemi Gjyl. kujdes se janë sa civila kështu shqiptar që punojnë me ata ande. Aha. Gjyle. Gjyl, gjyl. Në po më do të me, me ndru datën e nisjes që janë me. Pas ka datëlindjen, më ja bëj surprizë të mirë. S'ka nevojë se i premën në TikTok, që në Luana. Po le të zgjedh vetë dhuratën vëlla. O Allah, bëj Samin vej nivel 50 në këtë lojë vëlla. Stafullah se fash vëlla. Unë i tash e kuptova se një të lujt jo. Qa folë, plak? Unë e kishë jemi në dritare. Jemi, jemi. Që më kanë ardhur të dera, që jeni Po, ka mos luajt. E Ana. 10.000 likes please. 10.000 likes vajtëm te 1 milion. Let's go. O, fatot mana. Qaj të lyp, të So fukaraja. you want that 250k? It's not 250k. It's only about nuk është 250.000 pound. I Keni bie diku diferencë, keni diferencë të vogël me lajka. Aleksi 1 milion e 791 mijë. Nuk është 250.000 pound audienca, unë vetëm po pyes për 125.000 pound. 130.000 pound afërsisht. Dëgjo Guq. E, Alex, ta bëj, ta bëj pyetje. A njeh ti këtë Leone Coppola? Kam parë, Gifter është. po e kam Kom, parë një mirë se më ka myt për çdo natë. kom big match me ta. Po po fola parës, Ja. se kam pa kurrë më lojat person, se e kam pas follow, se më ka suportu edhe mu. Ka vendos me hi për herë të parë live edhe do me lujt me mu gifter me gifter. Rafte. se. Një milion likes, faleminderit njerëz. Dorez, kush ka Po Dorez? Nela, Anybody go? Nela. Go. Po gjuj me motor këto tonë, se s'ka lidhje. Si të semi. Një lloj e ke. Për bes mu bo, mu bo, mu bo me të gjujt ty, unë ja fus blok me i herë, edhe si flas më kurr. Të të vi shumë guzoj me gjujt. Are pra vlla, gjuj ishte pra se marova. Hajde ja nisim me ditëlindje njerëz. Like and share gjithë bashkë, të gjithë nga pak. Scotty the boy, it's my birthday tonight. Wow! Shifti, shifti! What? No way. Oj, What screenshot, screenshot, screenshot. Po qa e prishë lojën e plak? Pse e prishë lojën e Sami? Jo, se Po prishë, qa Sami. Sami, o plak, se e prishë ti? Oj, kush e kapi? Kapën barazimin, o Alex, e di qa do me thënë rëp. S'ka ndodh Po, asnjëherë në lojën e TikTokut. s'ekziston rëp, jena me fat, Nuk qik për ekziston, qik o semi. Alex. O që semi ka për të shku 50-a këti hape. Hape se më duket se kanë shku lutjet. O Alex, nuk ka ndodh asnjëherë në lojën e O s'ka TikTokut mundësi barazim. o vlla, kanë shku lutjet atje nalt. Rëp. Për zotin Ose- Alex, nuk ka ndodh gjë në botë me kap barazim, asnjëri nuk e Ose kap ekziston barazim. o plak. Se ka kap asnjëri barazimin kështu Alex. Kokëm kokja ke rrasë të afrë. A, a, e ka, a, e ka, a e ka bërë screenshot në njeri, screen record në njeri. O çuna, mos hajde ju këtu, jo jetu Dal, po shaka, o, o mos Zio, bo shaka please, me ta. Zio, të lutem ta gjejmë videon. Zio, nuk Do e të ma ka gjetë arrit se s'ba. asnjëri. Po, Ka okej, ndodhur për postojeni ditëlindje të të tërë, sukses. postojeni të tërë na bëni Kemi tag. se sukses o kuq, unë e ti kena sukses. Kena sukses në vitin e ardhshëm deri me datë 15 dhjetor. O Alex, Po, kapëm, kapëm barazim në lojë, nuk ka ndodh asnjëherë vlla. Keni sukses, po mos e mani pistoletin mu i mes këmbëve se bëni pis. jo, jo, unë s'kam lidhje, që janë ato ose mos e qini rob. Kujt i thonë, i ti thonë Grecës më duket. E pa mundur. Oj, vetëm i thuaj mos mbi... Oj, Grec. njerëz, o Allah të lutem, be Sami të vej level 50 me mua në këtë lojë. Amin. O Zio. Guys, imagine this, yeah. Imagine what just happened. I hit a draw, which has never happened. I hit a draw with Alex Visha on a game right now. Point for point, we was um, drawing. Po do ta kemi një bashkëpunim me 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 Gucci-n këngë, këngën e ardhshme do jem unë e Gucci. Do investoj Semi, Semi do jetë menaxheri. Unë lare Jo, planash. unë vi që u bi studio në burg. Aman mos rob, no man. No Shpejt, more fal. burg, rob. Në No studio. more burg. Po nga që dolëm barazim u burr? Fitoria mervi mua do. Që ne mervi mua fitoria, Alex, kurse ishte barazim. Na ke bë me hile me Semin rëpt. Na, për zotin s'ta bëra me hile, po fitoria mervi mua. Na keni bë hile dy rëpt. Ishim barazim me pikë, kurse fitoria mervi mua, shikoje. Po se ti u Faqo me lutë dy ma çupa. shumë. Alex, me dy Ah, çupa sa? unë jam all in. U lutë ma shumë ky. Qa të thash Alex, me dy çupa unë jam all in, dy asat humbën. E fituan dy çupat. E kishte i fitore ky më burse në rafit lojën e kaluar. No, e more ti lojën e kaluar. E more ti. E more ti, Alex. Po e Barazimin, ke marrë ti barazimin nga ma ta- vanë e mua ke me dy muhabetin. çupa. O njerëz, kush e ka kap foton kur kapa barazimin e lojës me Alexin? Të lutem më foni. E ka, e ka Fatos Nana. Thot ta ma gjuj Luan ta qoj? Çfarë? No, po të fus, të fus në live, të fus në live, I kom e të shti, lë i kom shti italian të luftë me zetë. O Allah, të lutem be Samin të vejte level 50 në këtë lojë me mua. Këtu duke loz me Alexin inshallah. Amin. Njerëz, faleminderit për 1 milion likes. Like and share guys. Let's go. Qysh kapën barazimin o zio. Sami, e ke parë ndonjëherë barazim lojër? Riddler, Bro King. Për i gjata kum kalu, Alex. Po. Nësa. Ha? Për që? Për i gjata kum kalu. Po ma ke kalu për shumë saj në rëp. Në Është bërnizë, në rrallë e gjë. Shofin sy të rëpt. Paragari kutirimikuro. Mani. Po bje shi do me thonë, o guq. Dura shi. Allahumma sajba nafia. Mm. Jemi bukur shi. Iku sejni. O i ka sem se veç me hile dhe ma bon rëp. I të dala ne, dele dhe prej kvesti mos me mgjyt njërë se je këne e tin, do me në të shka guqi. Po hajde, or. Da e ditën që të sejnë, po s'ka gjë. Ka gjë. Guys, we're praying that Sami Dubai goes to the father, the account the father goes from level 46 to level 50 while I'm battling Alex Visha. I won't sleep. You lot are still on live. Yeah, we're, we're in deep prayers. Les Louise, thank you. Sa vetat kanë ngel live ziu? 1200. Kam 10 ditë zio, 2000, 3000, 5000. Po normalisht sikur po e mbaj rritemi 1500, 2000. Unë 200, 150, 300. Çdo ditë. You hardly slept for days. I know I've been working. I'm trying to find a job as a dishwasher. Look, and this is my resume. In one week, 7 million live viewers. I'm trying to get hired as a dishwasher. And the restaurant's name is called a bar bar restaurant. Grr, grr. How much a payroll? 75 euros a day? People, thank you for 1 million likes. Mos ofendoni e çuna. Për Zot. Se Rob takil hiq jo. Not bad for a young boy. Thank you, Enigma. Would you like to start with my goal? Vetë sejmi mund ta qesë prej hallit në robt. Ku është të klita? A mërë Guqo? Po ta, tryt zoti o zi. Ti je ai që ka librin para syve, vëlla, ha?